A i është një personash i zakonshëm, me jetë dhe fatë të zakonshëm. Emri E mëri ti është shazivar dhe është personash i kryesori romanit rritë Lichka, të rritë është krimtarit u lieta liqka, histori njerëzisht të zakon shumë. E gjovarasish, dikush përshise ca kacile prekashe, edhe po, po përpikjën të më binde mua për ta blerë dhe më thoshë që gjosh as i vanit i shumë cilësi më ngelim mënd e kuj emrë dhe vura në personaj shveson. Si që ka titullin atë të trajton njështë të zakonshëm në rutinë të tyret për diqme në... në me u lidhë ngritet të fatit njërzor, pra në raporti me fatit dhe destinimit ose fatalitetit në të njëriu, sa përsa këton rethan atë jetë njëriu dhe sa mer njëriu në duart e tif jetën e ti për të drejtuar. Në rrasin konkret të romanit është kur rethanat ose fati përsa këto në gjithë shka një edhe I trajtuar me umor të zi, kër roman a liqkës do të përkthejtë së shpeti edhe në gjuhun italiana. Po për këtë e një italisht, ka filluar për këtimin italisht. E ishpi botu se që unë ati e botoj një itali, ka selveki, me në cilin dhe pranuan, bi bazën e një sinopsisi që ndërgovat. Histori njërzisht të zakonshëm, është libri gjasht në prozi a liçkës. Librat e ti janë përkëthuer gjithashtu në gjuhën frënge, italiane, angleze, norvegjeze, qeke, polake dhe gjermane. Aliçka ka shkruar edhe disa skenar filmash, njëri pretë të cilve parullat me gurë.